Të ndëruar teleshikues, për shëndetje dhe mirë se vini në Studio Plus. Jemi me kryetarin e degës së Partisë Demokratike të Beratit, Shoqëri Dura, me cilin do të zhvillojmë një bisedë. Do të flasim për primaret, por jo vetëm për primaret në degën e Partisë Demokratike të Beratit. Spari, unë do doja ta falenderoja zotin Dura për prezencën e tij në Studio Plus, e nuk është era e para, ai është një mik i kahershëm i kësaj studie. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje i nderuar Sokol, të falenderoj për ftesën. Është kënaqësia ime të vinë në TV Beratë dhe të flas sinqerisht, të flas kështu pa dorashka siç flasim ne, për çdo lloj gjë, edhe për PD-n, edhe për festat, edhe për primaret, edhe për të ardhmen. Faleminderit. Dura, okay. Ju sot keni kremtuar 28 nëntorin. Çfarë mesazhi do t'i përcjellni përmes nesër është festa e çlirimit. Çfarë mesazhi do të përcjellni përmes Studio Plus për gjithë beratasit? Për gjithë beratasit, për beratasit dhe për gjithë shqiptarët rrjedhimisht, uroj gëzuar festën e pavarësisë dhe të çlirimit. Unë sa po vinë nga një takim, që ishim të varezat e dëshmorve, nderuam të gjithë individët të cilët sprovuan, u vunë sprov, rezikuan jetën e tyre, lan familjet e tyre, për një Shqipëri më të mirë. Ata vunë jetën e tyre në rezik, që ky vend të bëjë më i mirë, të drejtojë më mirë, të kishim në krye njerëz më të mirë, dhe mos të kishim nevojë sot, që të binin martirë të tjerë që Shqipëria të vinte në një rrugë më të mirë nga ajo që sot është katandisur. Gjithsesi, për mos të shkuar në politikë, ju uroj sinqerisht qytetarët e Beratit dhe gjithë banorët e Shqipërisë, kudo që janë, gëzuar festën e çlirimit. Uroj me sinqeritet të rikthehen edhe një herë ata burra e Shqipërisë në krye, të cilët sakrifikojnë çdo gjë që ky vend të bëhet më i mirë. Ok, ju faleminderit për këtë mesazh. Zoti Dura, ok, jemi në kushtet kur ju si opozit, ju edhe Lëvizja, po e quaj Partia e Lirisë, ish Lëvizja Socialiste për Integrim, jeni bashkë tashmë. Si do ta gjykojmë këtë moment për opozitën? Dhe a reflektohet ky bashkim, pasi duket që liderat në qendër, Berisha dhe Meta, janë në një sinkron të plot mes tyre? Ky sinkroni tyre në qendër, a reflektohet në bazë? Para se të kaloj të koalicionin, do të shkëputem vetëm pak një falenderim të veçantë për të Beratin, pasi e kam parë në rrjetet sociale, sa herë që qytetarët kanë hasur probleme të ndryshme me institucionet shtetërore, gatishmëria e televizionit tuaj nuk ka munguar asnjëherë, që problemet e tyre ti lançoj në rrjetet sociale, ti shpërndaj ato. Ndonjëherë edhe me kronika të vetë të Beratit që në kushtet kur opozita nuk ishte në momentin e caktuar për të reaguar, ju keni qenë një media e pavarur kundrejt qeverisjes vendore dhe qendrore, për këtë vlen të falenderoheni. Dhe kur ka pasur probleme, humbje, sendesh e tjera, nuk ka munguar asnjëherë gatishmëria juaj për të reaguar. Për këtë vlerësoni një falënderim të edhe sinqert. Anashkalojmë këtu dhe shkojmë tek marrëdhënia jonë me Partinë e Lirisë, ish LSI-n. Flasim për opozitën, për opozitën në përgjithësi. Ndryshe nga marrëdhënia që kishim në 2021-shin, ku koalicioni ishte marrëveshje do bëheshe pas zgjedhjeve. Në këtë moment kemi një bashkëpunim të plot me LRI-n, ashtu si që është takuar kryetari doktor profesor Sali Berisha me kryetarin e LRI-së zotin Ilir Meta, partisë Lirisë zotin Ilir Meta. Kështu jemi takuar edhe ne në Berat, por nuk i kemi bërë publike, deri në momentin që partia Lirisë të vendosi të deleguarin për qarkun Berat, të cilin ende nuk e ka vendosur. Në moment që ata do vendosin, normalisht edhe ne në pranit të medjave do dalim në një tavolin publike, ku do të deklarojmë koalicionin. Parimisht, me gjithë individet që ka Partia e Lirisë sot, ne jemi ullur, kemi diskutuar dhe kemi biseduar që të bashkëpunojmë,
Po mirë, kryetar, unë kam një pyetje. Ju jeni futur në një proces primarës të kësili do ndale më pas. Ndërkohë partia Liris është në koalicion me ju. Do të kemi nga një kandidat, nga se cila forcë politike të cilët pastaj do të shoshiten të themi dhe nga këta dy do të dalë një apo Berati të themi është domen i Partisë Demokratike dhe partia Liris do të mbështes kandidatin që do dalë nga primaret tuaja. Ndërkohë që kemi ndonjë informacion, si pyetje e dytë, për qarkun e Beratit, çdo të ndodhë në qark, partia Demokratike do të ketë kandidatet e saj në gjithë qarkun, apo ka ndonjë bashki ku partia Liris do të jetë me kandidatin e saj? Nëse keni informacion, kupton. Për degën e Beratit, partia Liris nuk ka kandidat. Jo nuk ka. Nuk ka vendosur që të nxjerrë kandidatin. Është vendosur që do të mbështesë kandidatin tuaj. Është vendosur që do të mbështesë kandidatin që do të dalë në primaret. Ndërsa në DNA-n time për degën Kuçov, ka dalë zoti Lefter Maliqi nga partia Liris dhe një zonjë e nderuar në Partia Demokratike, të cilët do të garojnë së bashku në primare, me mbështesit e tyre, do të garojnë dhe do të dalin një nga kandidatët. Nuk e kemi të vendosur Kuçovën. Nuk e kemi të vendosur. Zoti Lefter ka disa muaj që është aktivizuar në garimin për primare, së fundmi edhe një kandidatë në Partia Demokratike, do të shkojnë drejt zgjedhjeve, por aty palët kanë rënë dakord që të nxjerrin kandidatë së bashku, e kundërta ka ndodhur në Berat, ku Partia Liris në bashkëpunim të plot do të pranoj dhe do të bashkëpunoj me kandidatin që do të dalin në Partia Demokratike. Për pos faktit, zoti Dura, që koalicioni do të ndodhte pas zgjedhjeve në 2021-in, ku ndryshon opozita dje nga opozita sot? Të berit opozit dje nga të berit opozitot sot, edhe në këndvështrimin tuaj? Në këndvështrimin tim, në 2021-in, për shkaqe që nuk kam informacion sot, partit ish Lësia dhe Partia Demokratike nuk ullën në një tavolinë për bashkët dhe nuk dolën në fushatë për bashkët. Punuan të ndarë se cili me strukturat e veta. Ndërsa ndryshimi sotëm është, sepse ne do të dalim bashkë në fushatë me një kandidat, do të bëjmë fushatë në takime, do të jemi bashkë. Nuk do kemi struktura më vete që do bëjmë takime për partinë e Liris dhe struktura më vete që do bëjmë takime për Partinë Demokratike. Do ketë vetëm një takim në atë zonë, ku do tjetë dhe Partia Liris, dhe Partia Demokratike, dhe partit e tjera opozitare, të cilat do të bashkëpunojnë me ne, që do të zhvillojmë takime dhe do të thrasim elektoratin e përbashkët për të na mbështetur. Mirë, zotë Dura, Partia Demokratike ndodhet dhe në një proces gjyqësor, por unë nuk duhet të ndalem këtu. Është një lloj stre koalicioni i Partisë Demokratike me Partinë e Liris nëse procesi gjyqësor nuk do të japë të drejtë grupit të zotit Berisha? Është mirë që në situata ngërçi, për situata që janë të ngjashme të lexojmë historikun. Dhe historiku ishte 6 marsi. Po. 6 marsi ku ishin disa bashki që ishte situata afërsisht si që jemi tani. Dhe u fitua Bashkia Shkodër nga Partia Demokratike. Ne ishim në koalicion të hapur me Lësinë dhe partitë e tjera opozitare. Për shkak të përçarjes edhe grupimi i Ali Bejt sot dhe i Luzim Bashës dje ishin më vete dhe ndodhi ajo që ndodhi. Uroj dhe shpresoj me frymën që është ngritur dhe rezultatin që u lexua në 6 mars. Demokratët do të jenë të bashkuar dhe parimisht shumica e tyre është e bashkuar. Këtu në studion tuaj e kemi lexuar situatën para zgjedhjeve të 6 marsit dhe po unë kam deklaruar që grupi Dr. Berisha s'ka shumicën brenda PD-s dhe ndodhi kjo që ndodhi që në 6 mars ne fituam Bashkinë Shkodër. Kjo do ndodhi dhe në rast ngërçi të tillë nga gjykata. Shpresoj shumë që reagimi do të jetë të jetë pozitiv, pasi ngërçi nuk ndihmon opozitarizmin. Ngërçi për te i problematikave brenda PD-s ndihmon vetëm keq qeverisjen e sotme. Nëse ata pak demokratë
që për shkak të për arsye të ndryshme do të qëndrojnë tek ngërçi, do të qëndrojnë tek 6 marsi, do të qëndrojnë tek situata në janar e tjera, them që janë mbrapa në kohë, duhet jetojmë me realitetin dhe sfida jonë është të mundim rilindjen, jo socialistët, socialistët vetë janë shumë të zhgënjur nga rilindja, janë ata që në 10 vite janë anashkaluar, janë ata që do të suportojnë partit opozitare që të thyet ky narkoshtet. Atëre, le të ndalemi tek primarat. Konkurojnë 3 kandidatë në Berat. Një vajzë dhe 2 personazhe të cilët janë të njohur, do të themi. Që mund të na thotë kryetari degës së Partisë Demokratike tani në nisje të këtij procesi? Primaret është ai procesi që i bën mirë Partisë Demokratike. Është procesi që socialistët vetë e ndërrojnë primarin brenda Partisë Socialiste. Po të dali sot kandidati për kryetar personi që drejton bashkinë në Partia Socialiste në primare, jam i sigur që nuk dil do të kandidat me votat brenda Partisë Socialiste. E provoj me mbështetjen e ti me strukturat e bashkisë, kur sekretarja e përgjithshme e bashkisë kandidoi për kryetar e PS-së, dhe nuk arriti do të fitonte, kështu nuk do të fitoj dhe ai do të nëse del në primare për ballë socialistëve. Sepse ai nuk është socialist, ai është tek trilindës. Tani unë do të kthehem tek... Problemi juaj nuk është të themi... Tani unë do të kthehem tek Partia Demokratike. E krahasova, sepse më vjen keq kur i shikoj socialistët në atë farë dirigje sa nuk i përkrajnë me rilindësit brenda bashkisë dhe brenda drejtorive që drejtonë sot qeverisja e Edi Ramës, rilindasit. Socialistët janë marrë në përkëm dhe iftoj gjithë të bëhen pjesë e primareve në Partinë Demokratike, të fitojnë dhe eksperiencë, si të provojnë edhe ndryshimin. Si të bëhen pjesë? Të bëhen pjesë... Kur do ka të drejtë të votoj? Të bëhen pjesë e një procesi, të bëhen pjesë e një procesi që do të cilë ndryshimi e Shqipëri. Ka të drejtë të votoj çdo simpatizant. Dhe këtu do dal tek kandidatët. Jo, më fal, pa shkuar tek kandidatët. Jam i pa informuar në këtë pjesë. Unë nuk jam antar partie, por dua të vi të votoj ta zëm në primaret tuaja. Po, e kam këtë të drejtë? Nëse personat që kanë dëshirë të mbështesin një nga kandidatët, që do garojnë në primaret e Partisë Demokratike, janë simpatizantë, ata kanë simpati për një nga 3 kandidatët. Ata vinë dhe regjistrohen me formular simpatizanti. Është një primare, tani duhet të shpjegojmë, sepse njerëzit kanë dëgjuar primare, por duhet të shpjegojmë çfarë është primare, si është procesi primareve. Procesi primareve është i tillë që do të votojnë antarët e Partisë Demokratike, të cilët janë antarësuar para 6 muajve dhe më para, do të votojnë dhe simpatizantët. Pse, zoti Dura, më falë që të ndërpres, po ta bëjmë si bashkëbisedim, që tjetë edhe teleshikuesi i qartë. Ata që janë bërë antarë të Partisë Demokratike në këtë 6 muajin e fundit, nuk kanë të drejtë të votojnë? Statusi Partisë Demokratike është i tillë që të bësh antar në momentin që regjistrohesh, e ka afatin pas 6 muajve hynë në fuqi me të drejta të plota, që të votosh, të kandidosh, të propozosh dhe të propozojnë dhe të futesh në proces e garimi. Ndërsa simpatizanti e ka fushin në momentin e hapjes së garës, dita e sot me është mbydhja e afatit për dorëzimin e formularve që më pas do dali lista e simpatizantve, të gjithë kandidatët të cilët... Të gjithë kandidatët të cilët janë në garë, me simpatizantët e tyre, me individet që sot kanë një llogari për të larë me rilindjen. Në Thonjza. Ata këtë zbet fjalë për llogari, po në Thonjza. Ata në Thonjza u erdhi jeta në 10 vite nga keqeverisja. Dhe ata duhet të japin një mesazh keqeverisjes. Dhe duhet të zgjedhin kandidatin më të mirë tek forca opozitare që ne të shkojmë drejt fitores. Ne si parti së bashku me individët të cilët duan të sjellin ndryshimin Partinë Demokratike. Dhe këta njerëz plasojnë formularin e simpatizantit. Po. Dhe
do të shprehin vullnetin e tyre me votë lirë në datën 4 dhjetor për të votuar një nga tre kandidatët. Do të jetë një round apo në varësi të rezultatit? Procesi primareve është i tillë që kandidati fitues duhet të marrë 50 plus 1, 50% plus 1 të numrit të pjesëmarrësve. Nëse kandidati fitues, nëse ndahet mes dy kandidatëve, kalon në një proces të dytë votimi, ku dy më të votuarit kalojnë sërish në garë dhe një nga ata merr drejtimin për të kaluar në zgjedhje. Në datën 4 është procesi votimi. Në datën 4 është procesi votimi. Do jetë një votim, një proces transparent, do jetë i hapur për mediat si do proces, proces, do jetë një listat deklaruara. Do jetë një proces nga fillimi deri në fund, i regjistruar në kamera. Do jetë një proces ku mediat do të jenë të lira. Të ndjekim procesin dhe të regjistrojmë procesin nga fillimi i votimit deri tek fundi i numërimit dhe plotësimi i formularit. Do të jetë 100% transparent. Kjo është demokracia reale. Po mirë, zoti Dura, keni në garë, në listë, në garë tre kandidatë. Edhe për teleshikusin që nuk i nje. Mund të bëjmë një prezantim të tyre, cilët janë ata? Absolutisht, po. Në Partinë Demokratike, dalja e kandidatëve në primare, ishte e tillë, që çdo kush që kishte dëshirë të vetë propozohej, vinte në seli, kërkon dhe formulart, bende vetë propozimin. Që në atë moment a ishte kandidat për primarë? Një sekund. Bende vetë propozimin. Paralelisht, strukturat e partisë, bënë mbledhje në çdo grup seksion, morën propozime nga baza. Po? Individet të cilët u propozuan, janë pyetur nga dega, nëse kanë interes për të kandiduar, apo jo. Nga të gjithë peshtonat, që u propozuan nga baza, vetëm doktor Zia Ismaili i propozuar pranoi të kandidonin primare, personat e tjerë të propozuar nuk pranuan të kandidonin. Gjithashtu kishim dhe dy vetë propozime, që është Kejt Dispaju dhe inxhinieri Sazan Guri. E kisha në studio javën e kaluar. Të cilët kanë ardhur, kanë sjellë vetë propozimin e tyre që kanë dëshirë të kandidojnë në primare. Risia në këto primare është që në primare është futur kush ka dashur dhe kush është propozuar. Nuk është ndaluar askush. Në primare kemi një të re, Kejt Dispaju, e cila me vetë propozim, 23 vjeçë, ka pasur dëshirë dhe ka dëshirë, ka hyrë në garë për të kandiduar në primare. Nuk është kanceluar e drejta dhe dëshira për të garuar. Pavarësisht moshës, kontributit, eksperiencës gjitha, nëse një individ brenda partisë ka dashur kandidoj, është futur në primare, ka kandiduar. Është doktori Zia Ismaili, është dhe profesori Sazan Guri. Ka ardhë profesori, ka shprehur dëshirën, u fut proces për të kandiduar. Po shu dhe doktor Zia. Kjo është demokraci në fund-fundit. Këta emra u kaluan në kryesinë e përgjithshme, u miratuan. Në kryesinë e përgjithshme të Degës apo në Tiranës? Në kryesinë e përgjithshme të Tiranës. U miratuan për të kandiduar dhe u sollën të afirmuar që të filloj procesi i prezantimit në struktura dhe ata të shpalosin programin e tyre. Doktor Zia Ismailin, që një pjesë e Berazëve e njeh shumë mirë, është një nga studentët e dhjetorit, ka mbaruar mjekësinë përgjithshme, ka qenë me funksion mjek në Berat, mjeko ligjor në Tiranë, është pedagog i jashtëm në Universitetin e Mjekësisë në Tiranë, ka mbrojtur tezat të doktor profesor për mjekësinë ligjore, ka titullin doktor profesor. Inxhinieri Sazan Guri, siç edhe ke pasur në media dhe ke biseduar, është autori disa librave. E njohin të gjithë. Profesori asociuar doktor. Profesori asociuar doktor. Kejdi është një person e re, energjike. Vjen nga rallë dhe forumit rinor, apo është qytetarë dhe... Vjen nga rallë dhe forumit rinor, të Partisë Demokratike. Pra, në Partisë Demokratike, ai parimi më të hapur, më të bashkuar, më të fort, ka qenë për të gjithë.
kur çdo që ka dashur, ka kandiduar. Dhe vlen për të theksuar, në statutin e dhjetorit, të cilin e kemi miratuar me aktivin e Partisë Demokratike, është vendosur regulli që kandidatët nuk do i vendosi me kryetari. Si s'do t'i vendosi kryetari? Po, kandidatët nuk i vendos me kryetari përgjithshëm. Kryetari Berisha. Kryetari Berisha. Derim dje, e dim se si vendoseshin kandidatët. Nuk vendosin me kryetarët dhe strukturat, se kush do kandidoj. U vendosën statut, u zbatua statutin. Vendosën për demokraci reale ku fushin të aket antari dhe vota, e përkthyem në zgjedhjet e kryetarit të degës, po e përkthyem te kandidatët. Te kandidatët. Po lista, do ta përkthyem nesër. Ne jemi Partia Demokratike që kemi zhvilluar zgjedhjet lira dhe të ndershme, edhe pse mund të bashkoheshim me gjithë aktorët dhe faktorët e paligjshëm për të mbajtur pushtetin për një mandat tretë, por zgjodhëm që të bëjmë zgjedhjet lira dhe ndershme. Normalisht në atë kohë u dënua me votën e popullit. Çfarë ka ndodhur sot? Sot kemi të gjitha raportet e OSBE-Odirit që flitet për blerje vote, për problematika. Këtë do bëjmë edhe nesër. Ne jemi aq të aftë sa të zbatojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme kur jemi në opozitë, kemi zbatuar zgjedhje të lira dhe ndershme edhe kur kemi qenë në pushtet. Po lista e anëtarëve të Këshillit, zoti Dura. Lista anëtarëve të Këshillit është shpejt për të folur, është një proces që i takon një momenti dytë. Sigurisht do t'jeni sërish në studio, do t'jeni sërish i mirë pritur për të diskutuar jo vetëm për zhvillimet më të fundit në vend, jo vetëm për zhvillimet më të fundit në politikën shqiptare dhe në frontin opozitar, por edhe për distën e anëtarëve të Këshillit. Absolutisht po. Është kënaqësi ime. Unë të falenderoj që ishit në Studio Plus dhe për këtë bisedë pa dorash kanë lidhje me gjithë proceset në për të cilat po kalon Partia Demokratike edhe në Berat. Ju falenderoj Sokol, ishte kënaqësi ime. Do të vi sërish në TV Berat. Jeni mirë pritur. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu Studio Plus, ishim me kreun e degës së Partisë Demokratike të Beratit Shoqëri Dura, me cilën diskutuam për postë të tjerash edhe për primaret, një listë, një proces zgjedhor ku është futur kjo forcë politike, prej nga të cilat do të dalë edhe emri i kandidatit të opozitës për kryetar bashkie në Berat në zgjedhjet e 14 majit. Bashkë miru pafshim në bisedat të tjera.